Qeveria do t'i dërgoj kërkesë zyrtare Komisionit Evropian në të cilën do të kërkoj ekip ekspertësh të pavarur të cilët do të kryen hetim ndërkombëtar në proceset e dyshuara për ndikim politik siç janë Monstra, Alfa, Lagja e Trimeve, Almiri Vogël. Kjo, edhe një ETJ, më fat, më thënë. Kjo është premtimi alternativës. Kjo është një prej parimeve që Alternativa vuri si kusht për të hyrë në qeveri. Por mbrëm në Klik Plus, kryetari Alternativës Afrim Gashi tha se partia e tij nuk ka fuqi të detyrojë Komisionin Evropian të sjellë ekspertë të jashtëm, por vetëm të dërgojë kërkesë. Madje shtoi se është tendencioze të mendohet se Alternativa do të sjellë Komisionin për hetim ndërkombëtar. Nëse mendoni që ne kemi aq fuqi që ta detyrojmë BE-n, Komisionin Evropian, Këshillin e Evropës, apo gjithë mekanizmat tjerë Evropian, që ti detyrojmë ata të bëjnë ndë një komision, atër mendoj që është pretenzioze të pritet prej neve një gjë e tillë. Vetë sa më thatë juve, nëse mendoni që Alternativa i sjell ata me zorë se i vjen. Zoti Fatmir Aliu, të lutem ta mbaroj përgjigjen. Kur Afrim Gashi nuk kryon shpresa të rrenjshme, para se ta flasë, momentin e parë kur kam fol për këtë çështje, kam qenë me letër në dorë, në nënshkruar prej Zoran Zaevit dhe Afrim Gashit, dhe kam thënë, kjo është marrëveshja. Si e lexojnë njerëzit, si e interpretojnë njerëzit, si dëshirojnë ta interpretojnë njerëzit, edhe si e interpretuat ju tash, është tejet tendencioze. Se po më thoni tendencioze që po e ngjallni shpresë njerëzve që keni me vënë drejtësi. Ndër të tjera, Gashi shtoi se gjyqësori në Republikën e Maqedonisë Veriut është i politizuar, partizuar dhe jetnizuar, dhe për ta çliruar atë nga këto ndikime, ai planifikon me partnerët e tij qeveritar të ndërtojë strategji nacionale për sundim të ligjit. Tash çfarë do bëni me zotin me LSD-n dhe me BD-in? Nëse se kanë bërë ato 4 vite që po thoni edhe juve dhunë. Si do e bëni pro? Unë po them, po vazhdoj të them dhe do të them se çfarë angazhohet Afrim Gashi Alternativa. Po shtani a do bëhet? Po nuk e dija do të bëhet. Si pas ti, për realizimin e gjërave të premtuara nuk varet gjithçka nga qeveria, sepse shpesh ligjet blokohen në kuvend edhe nga opozita.